Jemi ose Si arab më pjedh, vlla, si arab më pjedh, bë moral, era, rri vërtë, era, të kom i kom thonë tri herë. I Jo, kom i thonë katër nati, herë, no, rri. doli i nat. I nat si fillove ti doli për live i babolja. Po pra, po tani kur më shot mua familja i po shuka gifte. Si jo kjo mohabet? Si U bie? mira fab, mira fab Lala. Si bie, o bish, si bie? Edhe profesori, ti thëmë profesor, thuj që është vlla. Profesori bie shkamit, era. E, po noshta ka shanti i gjujt gifte be, se ka pas ide në burë, se që ato thonë noshta. A Po kupton? jo, bish, se nuk bën të gjeste, nuk bën të gjeste, mos ja shini motrën, era. Rënja aty ka merret emri jam pa ka ma marrin gojë aty bi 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 bi. Ky bo si burri mirë, jo po ky anë, jo ky anë, jo anë karin pjedhër. Janë mbledh si bushtra. Qa ka nëse çuna? S'kan E, pa bole, s'kan bole me ja kthye vetë, o bish merren vlla. Restorant Sina. Sa e muhabet o bish, sa e muhabet o bish, shife Fabi Lala, merr mësim o bish, merr mësim Fabi Lala, Lashi, merr mësim o legena. Merr mësim merr. Merr mësim merr. Po unë, a e po videon, unë mi video kam vra 250 borra në TikToker. 220 tha. 240. Ah, okay. Kam vra Bish, o 250. bish, nuk e di çfarë halli ka babalja, bish, nuk e di çfarë halli ka babalja, bish, se tash e kum kap më ka ikzar me babalën, bish, se e poshtë edhe kalaj. Po ja ma le banditin, mos e fut banditin, o ti djalë pis, ku të mund hape live-in, hape live-in, ose ti fol për mua aty. O kar. Ose mos fol fare për mua, ose mos më thuj mu, mos e fut banditin, mos e fut banditin, o bish. Ai tjetër ka mbul mu me skem ti thua maje. Ora e fut hap live-in, ore. O Niko, të rritë zotë. Djali keq. Vazhdon o Fabio Lale do të bëj pyetje kush është më gangsteri në TikTok. Për zotin se di, unë për vete s'jam. Në një që ka dhënë prova. Ja, unë s'kam, unë se di. Prova se di. Për zotin. Mirë, po kush a ma rraf ma fort në TikTok që ka audienca ma Jem një shumë? mo shkati që jam hallëgji, unë i shkati kam tre fëmijë me rrejta burë, që më katroni mu me këtë gjana. Ju po, mani si shok kështu ka lejkohen me ju nder. A more veshe, bënja një selam ati plak byth shirë, thuj, ngjo. Ngjo të shifsha rëp, se ma ke punë ma të unë s'ka ma shtra. Ngjo rëp shim. Ngjo, ngjo sa më ta shifsha Sti motrën. ma shumë, Fabio. Ngjo me kujdes. Del para Shqipërisë, thuj se nuk mbje polici, ma shoh po skodin lodër, di ti shikaj të rëp. Pik. Kuptove? Kuptove? Në ço po s'ka, dil para Shqipërisë, thuj nëse banditi ka për qytetit, unë jam djalë burrë rëp shim, thuj, edhe shifa atë vjazë me sekunda ti shi rëp. Se na ke hëngër karën kanë apo si mret nëpër internet, rëp shim burr. Ti shi ty edhe milionat si ke mrapa. Ti pshurri kartat e bankës, o kurv. O kurv, hajde si burrat kur ti shka fol për mua, hajde folëm fytyrë. Jo mrapa fytyrë si kurv. Bla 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 mrapa fytyrë. Hajde a ki bole, futu fol në fytyrë në fytyrë. Përplas na fytyrë me fytyrë çdo live. Nuk të shaj unë or fizder. Po ty të hapi edhe me shaj, e të shaj unë. Unë nuk të shaj. Nuk të shaj o kurv. Hajde shtu, që të keni me mu fol ma në sy. Si burra. E, po sa ka, e një fut në herë live vetëm me bë muhabet me u sqaru në herë ja. Sa bish kena sa sharona bish, ku do me taku se rrin rran njerëzit o laqe burr, thot, shkoj në Londër, ikun prej Londrës thot. Bo, e di mashtron njerëzit o bish. Edhe mërzita kur i mashtron njerëzit, si me thon ti, o sa i shkojnë Tiranë ik banditi vrap. Pa pas i lidhe me mua ti. Ti shka pi kafe me Fabio Lalën, e kam kuptuar shumë të më thonë. E, jam të kuptu, jam të kuptu, po Onita, nuk ka djalë barbon ky se e kam taku, në është elemet djali Onita. Edhe kur të vjen në Shqipëri Onita, hajde se do vjerë banditi më leqën e hajde merr jam gojto, nuk ka djalë barbon se nuk rri live me barbone unë. Ka punë të veta me tjerët, unë i sugjeroj çdo lloj njeriu që mos shahet, ka familja, këto janë shahet, kanë te kalune, s'kan që me ulë ma. Tani më ka i thëmë bish. Tani më ka i thëmë, unë i bëj thirrje. Mas jo kam një, mas jo ka do me mshit mu keq para Shqipërisë. Në me vëmendje ti plakush. Mas i do me më testu ti burrin teme, hajde në Londër, dil para Shqipërisë, e thuj, në qose banditin e kap shteti, je djalë burri mo kurv. Edhe testom ti mua, testom ti mua, a të vi a s'të vi, testom. Testom. Testom, a të vi a s'të vi. Provo herë. Mu nuk ka pjedhë motre si më fut në bagazh, o, o çuna, pjedhë motre. Më shta unë se di se kam për babalin, për që si e ka thonë qatë fjalë, e si e ka thonë, e di. Bandit isha të angju me thënë drejtën, nuk tha gjë për ty, me thënë Jo, sinqerisht. mo, jo, ku, ku, për kush thot për mua, se s'di kush ka thonë, po dhe më Unë pashtë kur sa isha aty, nuk tha babali asnjë llaf për ty, por ka kalamajve. Jo, mo, s'ka gjë, jo, s'm ka thonë asgjë për babalin, më ka i thonë ty në unë. S'ka mu, s'ka pjedhë motre, unë t'jap postkodin e shtëpisë, a do t'jap se lajm. Po A se doni këtu po komente janë intriga shumë me thënë drejtën. Po bish, a doni postkodin që tash live o shtëpi, me numër shtëpia, a jeni kardera bish? A doni postkod? Qa doni? Qa doni bish? A doni luftë? Qa doni bish? Qa ty shot kar juve? Në privat, hajde nis. Qa ty shot kar juve, se juve jam mermene zini të fort, futuni. Futuni, ku t'ju shot juve kari? Në privat, në WhatsApp, në live location, me shok, pa shok, me kushin, pa kushin, tek e tek. S'o kam problem fare, I am on it. I'm on it, nuk e keni kuptu hala se unë jam on it. Ka plazma. Sekret. Jo, sekret, shta kam. Mos ashtu me komente kot, s'kam unë, s'kam lidhje me çka bëjnë tjerë këto vëlla. A jo jo. Su su rraja për kokë familjes, zëre. Ju a doni tani me testu bombën që tani si herë më keni testu mund sa të bona. Po jo prap mundësi. Po e rrezikoj burgun, po e rrezikoj tana. O bish. Dalin si burrat këtu para 10000 vetave. Që edhe po të më kape po, po ma boni me shtet mrapa, të paktën ta dinë Shqipëria se ky është burr legend. Shikej e shkon për dy me bë unë për ju, si publik. Rish natën vëlla. Shikej e shkon mune me bën për ju për, si publik si më respektoni më ndjekni. Dalin e thonë ai para Shqipërisë, nuk ka shtet, edhe shif ai ai shkoi si shkoi. Ore veç shifne. Ne e kuptoni vetë ju ç'm ka du më thonë, nuk kam nevojë me një më E, fill. o bandit, o bandit, po që më ka pas dali herë video mu se të nali policia aty herë. Thash i thash unë i thash. Po, Si të punë prangat. po shkova në u takua më erdhën Renejat. Jo, jo, Po. këtu s'ka. Po, për kokë familjes. Në lagje të ati, në Po, lagje po, të atine, po, po, në lagje të ati, në rrugë, në di rrugë më poshtë. Këtu ka unë as banditin, as babalën, as Do me figurën, thonë, as kanë një qenë do të bot prit. nuk mund përmenin komentet më Po. se e din se hajnë blok. S'ka shans. se nuk ka se ishin rastisht, se rastisht nuk O, nalin ashtu. bro, më kam ndjek 10 minuta me më kap në për lagje, vrap po vrap në vrap në, çfarë të thonë ti? Si janë, janë. Albana, kush të përmene emrat e personave, fshin direkt, bam bam blok. Kush, nëse ka një gjë, nëse ka një gjë, veç ma shojnë live-in për kokë familjes. Babalja, nëse ka më ka thënë se veç ma shojnë live-in, ja përgjigjen aty. Nuk tha për kokë time isha atë, nuk tha gjë babalja bandita. O vlla, babalja e ka të prush fort me çto muhabet të samit. Për zotin. Ju gjanat njëni me tjetrin i dini vet, po tham sa e ngjova unë nuk tha gjë. Unë e kam respektu, o bishë e kam respektu për sa një. E kam respektu edhe se ansha dy kua, e kam respektu se s'kam desh me stresu se është në hallet veta bish, pik. E kam lënë. I kam thënë dy tri herë, rri. Po ti tra gjashta, thash, sa kam gju unë, se isha te ke live Kur komentote banditi ke profesor, isha dhe unë ke live tu i pa. O bish, të vinë të vinë ma shojnë live-in o bish, të ma shojnë live-in. Mos e se s'kam fut blok, se të kam Thunë shok, të ma po shojnë ma live-in o bish, po thunë të ma thonë live-in edhe ta ta shohim unë, a e ka thënë çat fjala se ka thënë. Del problem me mu, mos i mati llafet kur ti shkruash, se s'jam tu të gau. Dje vet, bo vet, E futëm në fabrën më shersh tash. mo, jo me Arushën, se më shkruaj ti flishon. Arush, Mati llafet për krajt cullve hipja vjen i të të vinë në fon, ose ta di në shtëpi. Gjo pak këtu Arush. Be ben cull. Po shoh pak se Unë jam lirë në për në për botë, nuk kam probleme me Gjo hip pak, avion. O Fabio, o Fabio. Një minut. Gjo pak, i kam Kam bërë fut video blok, për internet kam për fut mua. blok se unë me Laçanin ha buk, çdo ditë takohem me ta. Ha shajt e Laçanin, po llogaritë se më shajt Gjo e mua. pak, ti t'ja them dy fjalë burr, apo më lepa. Mos të isha me to, bësh isha dësh, isha më Apo ta më bëj. lepa. Fabio, na ke blloku zonin. Jo, jo, jo më. Apo në t'ja them i fjalë, Arun, gjo pak. Rri urt, dhe më ka të më dhe rri urt se jena edhe patriota për një lugine. Rri urt, se për kryet familjes, me dorë aty të lumit, ta fusim kokën lum, e karin në sum, po mos e ka bo video, e kanë shak karin, se e ka lëmë si shumë, se më vdek shumë, në të shkërdhej komplet çaki ty, Samit, edhe shata si mendoj ti si mu më bin, më hajnë karin, vështirë si ekip. Rri urt, ti më ka të më dhe, pa lëmë për punët. Rri urt, fshi një videon si kena to bando, bando, se ti shikaj të rëpë në pjellë. Se të kom lanë si shumë. Ti shi krejt rob në pjellë. Ty, vllajt tënd, kushëve tu, ça të vjen ty mrapa, rob shim djalë. Shi videon se të kom lanë si shumë me bo llaka llaka nëpër internet, se të vish aty ku je ke shpinë ti, e vi ta fus karin E po gojë. që bën Fabio. More E vesh. po që bën. Mos bë video, mos e kala vesh karin. Ku ta karin me torë. Mos, më bë mu video se unë ti shi krejt rob, se të kom lanë si shumë me bo llaka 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 arush. Të kom lanë 2-3 herë bllok, e vjen Ka çfarë bën karin. video ka vdek ai Viktor Dodo dhe me ka vdek shpirt kazma. Me dhe rast mu ti. Po vlla nuk kam lidhje unë këtë mes, Arusha. Mos jep më gojë nga të dëmë, dhe është çka është thuj, rrëur thuj se me rob shtëpie, komentar çfarë te lumi, ku më ta fut karin gojë, ku më ta djeg shat restorant si e ke aty në breg në breg të lumit. Na ha karin thuj, rrë dhe lak shtynë probleme, o kurr, se ti je burr. Je burr Jo, me me me, me i ke babë çka ke ti aty rrëur të kurr, mos të për për katër me ne. Ne ne ka shkojmë ngryk pushtin a qa karin, dhe fut hunën këtu arusha. Me bo video, bandit ole bandit. Banditi ti shin rop, a të pëlqej vazhdash. Më trega, po të pëlqej. Po të pëlqej tani. Thot një e thot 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 i kushen im për laqi, i kushen im thot ja shloj banditi allin. Po na fiksoj pra na shaka shakarën, jo rriur të le purushkari. Jo Sami, jo Aroni, jo. A, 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 di që më tha mu? Ishte në Fabio, ishim me Fabio në kafe qatë natë. Unë se ngacmova, më tha mu, tha, po ti tha pse s'sha Aroni, tha se Aroni qeth. Më s'ka pjellë nonën dhe më qeth mu, o shok. Po e sheh pas sa burr kurva, me të fut në sedër, me shkojt Me Aroni. përmen me më gatru tje, nuk qethë mu, nuk shok. Po te e futim sedër kot më të shkretin, për zotin e vun sedër kot pa Pa i bon lidhje. gjo hiqe, për kishën e As sa i një bon gjo. lidhje s'pat, për zotin, unë qesh prezent, or, qem tu pa i kafe të di. O, Dhe si di. më sha, më sha njëri unë tavolinë mu, edhe Vetëm të fol lutem, komentar, a ka të aty. Thuj pak, e morë mesazhin thuj. E morë mesazhin thuj. o du ta ketë morë, se s'o mo. E morë mesazhin thuj. Ai bys që mu të çdo verë me dajt mi më burr. Ha, rrej aty me dajt mi se çfarë kena vendin. Çdo 24 orë me dajt mi ai kur mund të delem shoh mua. Thonë ti shikaj të rob, se të kom lënë se shumë, o djalë robshim. Ti tan vers rre me dajt mi aty më të shifsha ata motra vjen mi veja u shanipin. Se unë më ta shijat motrën me të dhënë. Djalë kur. Jet rre Sami, jet bo Sami, jet hakarin Sami. Ti shira më ty aty. Pjedh motra. Pa do një dy luana ky prani. Tani jo. S'ki sedër, vari karë s'mundi. Na kisha karë në për internet, edhe dhe më na bon edhe, edhe video. Vdek shët rriur se me nërë familje ti ta ndaj sanin në flok, më më ha karin. Rriur, bësh shqyrë mutit, patriot na sha karin. Kena dhe patriot, o kur. Kena prej një vende të shifsha ftyrë, rreka na ha karin. Jet bon Sami, jet ha karin Sami, legen muti. Jo Aroni, jo karin pjedh. Burr, bësh, shif na kja karin, si, si plak. Do të rëkasin tre fëmijë aty ta bojnë. O Alush, blava Alush, ja fut Alush. Ama që me, me ta fut ti o kar. O kar si me me të menore. Rrot kari. Le shari dhe mos i lexo komentet e kurv mu, të se kur ta djegun në shtëpi njerëzit e, nuk nuk vinë ata me thon Alush po ta fikum na zjarrin, bësh qyr muti. Na kja karin. Djali kesh, bon edhe me bon dalë me bon më vizet. Kom lënë vetë o kur. Kom lënë vetë qyr. Kom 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 lënë vetë se ke majt me dajt mi o kur. Për kokë familjes kam edhe me dajt mi më. Tash si ku tham rreka hanë ka pi më burr, një vend më burr. A të besohet o Fabio, çdo verë me dajt mi ky kopilo burr. Si me shku ti me ndaj me dajt mi me fol keq për mua më burr. A interesi ç'a bën shok. Ha, është turpi më i madh i mbët. A shë pa sa djalë kurva më burr. Por të- shefe tani unë, unë isha në kafe me figurën tu pa i kafe. E gacmej figurën, figura s'ja përtoj, ta e mrapa më thot mu pse më ka fut blok, po unë kur jam kafe me ti tu najt, çdo merrem më me një. As të vjet turp. As të vjet turp. Rre, hapi me njerëz të fisit mi, me dajin tem. Rre, e ke taku qëndër, ke pirë aki. E dele i thuhet për nipin e vet, je pa Samit vret, je pa Aronit vret. Klysh Po si kurva. tha, se nuk sha Aronin, pse ta shaj, se ai kujto se ja, kam frikë Aronin, unë s'kam frikë kanë rëp gjallë në botë, po pse me e sha, ç'm ç'm ka bëj mu? Hap të Djali kam keq. Djali keq, djali pa besë. Me u largu nga interneti shpejt, shpejt sa mos të kapi, mos të po me të Iki thu tani. mbrapa. Pshin edhe vitin si ma ke bo bandit do bandit aty, kam bo si nish. Njeri tani sa fik jo. E, e, o, pret një sekondë se erdha vetë fol, po të foli pak me ta në telefon. Që një sekondë. Me E, ka, s'pike thuj se... Ti ke dhe videon thuj se... Të të kom lanë si fort me bon llaga llaga, e pederast moshkull. No, ma, ben, si të kam. Mbani me dal nga vetja, re. Mbani me dal nga vetja para 2200 vetave, re, djalë kur. E kom lanë shumë herë, o burr, më ka provoku shumë herë, jo Aleksi, jo... Ja Roni, jo. Po se e kam pa, e kam pa nga të sqarë. E kom lanë, si po e kom lanë vetë për respekt o burr vari karin o burr. Big mirë se të kam po të mirë për zotë. Është djalë i keq, është shumë i papet. E kom lanë vetër për kokë familjes, a hapi me dajnë të me e thot për mu që është gjona sho. Ti rre haj i, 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 joni edhe delin a sho neve në internet a. Po jo ore kurvë mund të rri orë. Rri orë. Ja mirë, mi mrama ok. Për zotin shifi kush i ka ra, atja pranim ta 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 shaj mi herë. Po. Sabi a. E shaj. I ko burri, ko burri. Po të shif shaj rob në pjell, pa ti herë. Ik, Po vetëm ik. lodh, po është lodh baba të harxhu sperme të ke dalër, o të shif shaj rob, unë futova sa një tjetër si futën me kozakun. ër. Bjema, pa, bjema një pak shat babalin e burr, çka ka thonë. Bjema një se kë pas ka fol keq. Të rësheni pak lajmin bashkë të babalës. Besi, o besi, ta shi gjak në familjes. Thënë Ta pak. kryp varr në familjes. Hajde thuj live, hajde. Hajde thuj, hajde. Qa Hajde pak motrën live. pjell, po që ishte i burrë është thonë. Jo, jo, le të vinë pak këtu, le të vinë. Le të vinë të t'ja them një ditë. Të fol pak më ta. Dere pak këtu. Fut në pak shnu. Zemër. Fut nëse pa e pres. As, Futën. e vrëm të ka harxhu sperm baba vetë që ka dalë. E bish nuk jena trima, bish po. Nuk jena trima, po pak të në pirë sa nuk jena bish. Në vari karë sa nuk Në jena. Kozakun ishte? Nuk jena. Me shit bythën për lek nuk jena. Pak të në qëtë nuk jena bish. Në shastrim pse jam. Në shastrim jam unë, pra se kur vin puna, pra kam sedër, bona trim prej, prej zorë. kështu. Qa kesh du, nështë ta s'jam tre mish kur jam i qetë, po kur më po më njerë atë paktën, sa do sa do e bëj budalli. Ta më lava më në brezë, se më lava më në ashtë rahat, për të ishte karros me hell për to. Fantasti të rritë zotin. Nuk e ka shit na bish, paktën Vetë nuk e ka shit na. Me në. Nuk e ka shit na si e ka shit në tanë shqiptar që më vëllaj moshash, të nisë të mosha 30 vjeç e sipër, të shit si legena, kanë me ka dy fëmijë nëpër shtëpia. E i kare më na shani karë, na tregoni trimin ju, dhe me dhe me ka bandit. Banditi nuk ja karë fare. Ata e rrafa, po vish banditin, s'mund s'kam mujt me rrafu, me ka pru në gusht. E heqi videon e mirë ka bon si e ka heq videon në dekshën rëp. Qa ka me pa atë shi shatan rëp në bjena, apo na leni të rrimë në shtëpi tonë. Pse shef ne apo ke frikë? Pse shef ne apo ke frikë? Po prej kuj me pas frikë mër djalë? Prej kuj? Prej kuj? Se po s'po të kuptoj, frikë. Frikë vetëm mallit zot si i përkula në guj. O djalë kar, ale se ke kuptu. Ti s'm pas tani, bëni një bllok shadi. Bllok më të shihni, se se një ka bën, bllok. Nuk është i rregull për ne. Bllok pjedhit motrës, se nuk ka joni. Bëni bllok. Bllok fisqirë, se nuk është i grupit. Është nga dora e trajt. Bllok. Unë tek punë rrugë çdo ditë o kar. Ë, a shumë lepirsa ruhesh a quna dhe shko ban video vetëm i ram sy samitën e me marrë e loj. A një sam tjetër, një rroth kari si gju giftë atij e rushës. Po bish, a deshte me mund sa e dërtuj, a deshte me bon si burri fort, të isha që të unë që di milionerët, si ka miliona lek. A deshte me bon si burri fort me nxjerr mu keq në Londër. Dil para Shqipërisë, foto live, le live-in hap, edhe për, testom atë din adresa ose vetë. Ke 24 orë ku me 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 menue. Mas 24 orës, mas 24 orë shku të vish, më trego, a je ai burr si del live në Londër me me të ardh grupi i gatshëm e me ta fut karin ngoj apo si je? Po të pres. Një ka të pres mund edhe 2000 vetave, mos më gam gam si pjellnonin më shumë. More vesh. A, patriote, Ka të ha. pres, Jem ka të pres, Po, në patriote, përgjigje, po, leshën. në përgjigje, lënë datën takimi për ato në Shqipënis, edhe testoma mu burnin ti, legen muti. Se mësuesi shumë ka fol, jo po tropoja, jo po tropoja, jo po O, o tropoja. bandit. Jam, jam kurioz që muhabeti do jetë të bë Fabio Lala me Arushën në WhatsApp. Po ka i thot ty banditit, rri, se e kom katall në ka i thot, ka e bëj për famë. Çka kom i thënë tjetër? Çka kam i thënë? Çka kam i thënë tjetër? Ti të më trego mua, çka kam i thënë tjetër më Ati, ati, ati dalim të thona Fabios ma vonë na fut në grup WhatsAppit e ti pshorrim. Po le mos e kam lënë se shumë ja kam hap rrugën e atij kari, si si vje marrë, si ka sa me e pa dajin tem. Në fytyrë, me ja hap dorën. More, o vari kars burr. Po, A ke sajde? Po nuk e, po se llogarisin për rëbër. Ato do e tu e llogarisin, nuk po ndoshta e llogarisin për O kar. A ke sajde? Po e ke gabim mër burr se ato A ke doja sajde, thuj. o kar. Shkoja Po e dorë ke dojë steme gabim mër, o bandit, o bandit, e ke gabim mër se ato doja tuj ndoshta se llogarisin për rëbër, llogarisin për kafsh. A ne thujnë punë e madhe kafshan ky. Vdekshin dan lop, vdekshin lop do lash. Anxha më me kujdes. Për 20 Po. për një orë që tash ja sheh njërin si ja bon shtëpinë 30 30 pluma ja lëshojnë shtëpi. Për Ja 3 mër sekonda. burr se pa ik mër burr se nuk kanë sa rushe. Po rre pra mos na testo, e di, e, ma, ma si e di ai si i kom shok e pushi, pse ka në teston internet? Për Ai, shemb, ja, për shemb, lidhe ka mu marr me rushe me atë punë s'ka lezet e për burr. shemb, po di shikoj njerëz mi i kom shi mor burr. Pa do të shajnë njerëzit këtë ty pasaj. Do thënë s'ke turp, pa me këta u more. Ore e kar, se qa janë të marrë ata njerëz mi në mërtur. Ore janë të marrë ata, s'ka dalë kur prej prej mërtur, jo o lash. Pasha kryet e pasha kryet e roba, am gjëra. Na fuzin në spat kokë, në spat kokës. Kur e kam një arushën ka fut shumë kanë marrë në telefon, më ka thonë aty shkojmë arushës me sakicë dera. I kam thonë jo më se e kena me shaka. Se s'din ata. Po shkoj. Ata në mend atë o bro. Ku din ata shaka? Jo është kjo, nuk është për gjën e gjallë, jo, është gjën e gjallë. Ai tipi s'ka dalë kur atë në vesh në male aty, s'ka s'ka në polic, s'ka në do san, aty rrinë vesh jetojnë me veten. A ti gjesh më 20 vjeç, gjesh ku foma çuna se kalbës. Am burr të zotin. Po bish nuk kam me të falë me. Unë e paralajmërova, rri urt. Unë ka i thëmë rri urt, herë tjetër nuk e paralajmëroj. Për qëtë natë nuk të paralajmëroj më arush. Nuk të paralajmëroj më bro. Hera fundit se të thëmë. Se gjithmonë të kom ra dorë në shplak, të kom lënë me kalue. Shi dash ta tregova si janë puna, mos mos të kam testo mo. Jo e kapin banditin, jo kemi jo, jo kemi janë i zonë, jo kemi janë i krizmin. Idh motre si i ka dalë push me djelëve të mërtur nuk ka pas arush. Edhe ti e di shumë mirë si isha çfarë di vendi. A more vesh. Se ja ka shit kuj push ka plus me ne Po vetëm. qa loje me ban, loje me mujt me më degjeneru ky mu, si si mram, qa loje. I ke shetu i herë, i ke laju, i ke vesh i pal gjingsa edhe hajde më fol me ne. Ore, vërtet më keni share. Unë me ju, me ju, me ju, ju, se më shoh si live, po ta dini. Vesh ta dini zon. Kam ju kap, kam ardhur ditë, kam ardhur ditë se kam ju nxonë, kam ju shkërdhyr rop. Krejt ju si më keni shajt. Kam ju shi rop. Po unë Tiranë jetoj. Që ky lashe e di 24 orë jam rrugëve Tiranës. Kam ju nxonë, kam ju shi rop. Mbajnë e mend. Kam ju shi rop po dhunshëm ku ju nxonë. Apo s'jam i madh me të futja kështu në mes, me me me, me, me ja ushtru kocat. Po shani, shani, mos rroni ka, i se di vinë gjata. O Igli, mos o e gjarë. Jo, jo, më Anglia është për momentin, po kjo në Tiranë rri. Unë i kam shku Po, në lagjet tash- vetë këti, bashkë në lagje, dy të herë. Nëse ka një problem, më bish në institut, në Tiranë, në Shkozë, gjithkun jam unë. Mos rroni karin thuni aty në. Nëse jemi pa shtëpi thuj. Mos më këshuni si dalë që të si shmendëm, i kom tonë njerëz si aty i kom. Si isha vetë. Mos rroni karin thuj se pa njerëz si lan. O bandit. Ë Më do m'ja fut një, një katra aviona? Rap shia bro, luj për shef nuk kam të rëzi se mi fol lojë se jam i mërzitëm, shtash nga mi troni me këta bythshira. Është një bish që do aviona në fitove me unë. Edhe japin si fort gojës, o, po, o ti, djalë, po të në dhe O profesor, ti mos bo si burri mirë, o profesor, ku ti lexosh komentet, lexoj komentet si më ka të shkruaj. Jo, jo si dush ti. A kuptove? O, Nëse keni një Huti, gjë të mbaruar, Lirida, rriurt, Thuni, shko, thuni grupit, thuni grupit X persona nëse keni një gjë më thënë mua, hajde ma thuni në fytyrë, jo me njëri tjetrin. Ju e dini shumë mirë se bandoja ju vjen live. Ju, ju vjen live e ju fol me ju në fytyrë për fytyrë. Mos rrini mu kam folni mrapa krave si bythshira. Hajdeni, folni futuni këtu, folim, kush ka kush ka me thënë një gjë, ja thojmë njëri tjetrin në sy. A kupton? Shikaj se kryva, u kry o çuna, boll boll u kry më rovë, shikaj s'pata. E lash. Ha po e lash, e lash valla, zoni e lash, më pafshim. Shikaj s'pata. U kry bish. Ma ka marrë dorën 10 ditë më ka mujt. A këtë do të mi jepni 3 pikë shëtër? E lam, e thash, zoni mua e lam, bëjmë muhabet për shef. E kam mik Dërlonin, shef.